Liberalizimi i vizave në shtetet e zonës Schengen për shqiptarët e Kosovës nga 1 janari i këtij viti duket se i ka dhënë goditjen e parë turizmit në Durrës. Megjithëse sezoni turistik nuk ka nisur, ritmi i prenotimeve tregon se turizmi patriotik për këtë vit nuk do të jetë shtylla kryesore e këtij sezoni. Blerim Norja, përfaqësues i shoqatës së turizmit në Durrës, thotë se deri më tani ka një rënje rreth 60% të pronotimeve të turistëve nga Kosova. Atëherë, duke filluar që nga janari në, po themi, në zonën e Durrësit ka pasur një ndryshim të, po themi, frekuentimit, pasi klientët, po themi, klientët historik që Durrësi kishte çdo fundjavë, që ishin, po themi, klientët patriotik nga Kosova, kam preferuar që, duke qenë sepse Kosova nga data 1 janar kanë filluar që të lëvizin pa viza drejt Europës, dhe kam preferuar që këtë periudhë më fal ta shfrytëzojmë për të hequr kuriozitetin dhe për të lëvizur nëpër vendet e Europës. Pra, Shqipërinë për këtë moment e kanë lënë pak si mbazdore dhe po themi ka një rënje rreth 60% të turistëve nga Kosova. Ndërkohë që ka pasur një rritje të numrit të vizitorëve vendas nga Tirana, Elbasani, Shkodra, veçanërisht gjatë fundjavave, ku nuk mungojnë dhe pronotimet për festat e ndryshme. Atëherë ka pasur një rritje të klientëve të Shqipërisë, të cilët preferojnë që ta kalojnë fundjavën në Durrës. Fatmirësisht na ka ndihmuar edhe koha që ka qenë shumë e mirë, pra Durrësi ka rreth një muaj që koha ka mbajtur si pranverë, dielli ka qenë, po themin, maksimum, dielli ka qenë shumë i bukur dhe kjo ka ndihmuar që edhe për rritjen e klientëve nga Shqipëria. Atëherë, 14 shkurti është një fest, po themi që klientët rezervojnë më shumë last minute, po deri tani është diku te 40% të rezervime kemi arritur deri tani, po besoj që deri në datën 14 shkurt do jemi 90-100% të rezervuar. Pritshmëritë për sezonin e ri mbeten të larta, si nga operatorët turistik ashtu dhe nga institucionet, megjithëse mbetet për të parë nëse rënja e pushuesve nga Kosova do të penalizojë ecurinë e tij.